Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Këto janë arsyet përse duhet të ha një hurma gja gjithë vitit, do ngele një pa fjalë, nga forcimi sistemit nervor deri në promovimin e shëndetit të zemrës dhe të syve, hurmat kanë një mori përfitimesh të provuara. Andaj, në vënd që të kufizoni, konsumin tuaj të frutave vetëm në Ramazan, provoni t'i hanja të gjatë gjithë vitit. Si pas informacioneve, hurmat janë një simbol i bolëku dhe një burim i pasur i fibrave, kaliumit dhe kalciumit. Ato kanë qënë ushqimi kryesor i tryezave të Ramazanit, që shkur profeti Muhammed i këshiloj shokët musliman që të pristin agjerimet e tyre me frutin e shend. Në vendin e lindjes të mesme dhe klima tropikale dhe të shkretë të tirave, hurmat janë të shumlojshme dhe përveç se janë të shishme, hurmat janë vërtet një rezervë shëruese veçanërisht kur bëhet fjalë për agjerimin të falë për mbajtjes të lartë të karbohidrateve që mbajnë shumë energji, në një vëllim ka që të vogël, shtypin dëshirat e sheqeri dhe kështu, ju ndimojnë të kontrolon një oreksin tuaj gjatë gjitë ditës. Me aminoacide për ndërtimin e trupit, vitamina A, B, C, si dhe shumë minerale si kaliumi, magnezi, kalciumi, natriumi, zinku, bakri dhe seleni, hurmat janë me të vërtet një energji shëruese dhe ushqyese. Si do qoftë ato gjithashtu përbëhen, kryesisht nga karbohidrate të thjeshta, kryesisht glukoz dhe fruktoz. prandaj si të gjitha ushqimet, moderimi është të lëbësorë. Kështu specialistja të ushqyërit dhe Dis tikëve tha që konsumi i tepërt dhe i frutave të ëmbla mund të çojë në shtim në peshë dhe prishë të balancës së sheqerit në gjak. Megjithatë, ajo ka stil disa arsye pse duhet të ham rregullisht hurma. Ju ndihmon të ndiheni të ngopur. Hurmat janë të pasura me fibra dietale të tretshme veçanërrisht pektin. Këto fije të cilat të tërheqin uin, rristin në rrith rris shmëri përmbajtjes të stomakut, pra ndaj e zgjasin kohën që kalon në stomak dhe stigurojnë një ndjenjë të zëngopjes duke përfshir ushqimet të pasura me vitamina, si qanë hurmat në iftare dhe styfyre tuaja, dhe dietën e përgjishme, si dhe mbërshtes një këto konsum të fibrave, duke konsumuar më shumë muj, do të keni një kontrol më të madhë në bioreks të në tuaj dhe do të jeni më të ngopur për më gjatë më bështesin sistemin imunitar. Studime të regojnë se hurmat mund të kenë një efekt stimulues në sistemin imunitar. Ky efekt shoqërojt me përmbajtjen e tyre beta-glukane, e cila është një polisakarit, Loj më i mirë dhe më kompleks të si karbohit drateve që mjekët këshilojnë që duhet të konsumojmë. Përveç kësaj, hurma gjithashtu përmbajnë sasi të larta të komponimeve fenolike dhe karotenoide. Të gjitha këto mendohet se lua një rol në mirë dhe mbështetjen e sistemit imunitar, fal efekteve të tyre antimikrobike dhe vetive antioksiduese jo më të lakmuarit të sheqerit, pas periudhave të zgjaturat të urist ose a gjërimit, trupi ju nga drejton drejt burimeve me karbohidrate të larta për katësisht ushqimeve të ëmbla, në mënyrë që sheqeri në gjak mund të kthet me shpejtësi në nivele tuaja normale, me gjitha të për të parëndaluar shtimi në pesh dhe për të shmangur, pa regusi që lidhen me sheqeri në gjak, duke përdorë mënyrë naturalet të sheqerit në fruta, për të përmbushur nevoja tona për diçka të ëmbël. Me shien e tyre të veçan dhe ëmbëlstin e pasur, hurmat mund të jenë një zgjidhe e mirë për të gjitha nevoja tona për ëmbëlstirë. Lehtësimi kapës lëkut, ushqime të tila të pasura, si hurmat me fibra dietike të larta, duhet të kërë një pjesë të rëndësishme në një djetë të shëndechme. Për të mbajtur gjithë që funksionon pa probleme, djetologët të rekomandojnë të konsumoni të pak të një zetë diri në 30 gram fibra në ditë. Studimet kanë të reguar se rritja e fibrave dietike rrit nivelin e ashqitjes dhe shkurton kohën e saj Të tranzicionit në zorë duke ndihmuar kështu në parendalimin e kapslëku të frikshëm. Në Ramazan, ju gjithashtu mund të përfitoni nga përmbajtja e pasur e fibrave të hurmave për të ndihmuar tretjen. Të mira për zemrën, hurmat njën si një burim i i kaliumit, një mineral thelbësor për gjegjës i cili është për ruajtjen e ekuilibrit të lëngjeve dhe elektroliteve në trup. Kaliumi është i përfshirë në sigurimin e përcilljes nervore, regullimin e pulsi dhe presionit të gjakut. Hulumtime të zbulojnë se një diet e pasur me kalium ndihmon në ullin e presionit të gjakut, ruajtjen e shëndetit kardiovaskular dhe zvogëlon në rezikun e goditjes në trup mbron nga së mundjet e styrit. Hurma gjithashtu përmbajnë komponime të cilat ndihmojnë në ndalimin e sëmundjeve të syrit lidhje me moshën. Studimet kanë të reguar që ato janë një burimi fort i zeaksantin dhe lutein të cilat janë dy loje të kartenoideve të pranishme në indet e syrit dhe kanë veti antioksiduese. Prandaj këtë komponime me ndohet se më janë të dobishme dhe në parendalimin e zhvillimit të katarakti dhe degenerimit makular. Sistemi nërvor dhe energia, hurmat të cilat përmbaj nivele të moderuar a B1, B2 dhe një atësin, si dhe vitamina B6 në ndihmojnë të plotsojmë nevoja tona ditore për vitamin B, Vitamina B e përmëndur është e përfshirë në metabolizmin e karbohidrateve, proteinave dhe indyrnave. Do me thënë duke marë energji nga këto lëndu shqyese, ato gjithashtu lua një rol të rëndësishëm në funksionimin e shëndetshëm të sistemit nërbor. Kur jeni në një nivel jo të mjaftueshëm në këto vitamina me shumë mundësit, do të ankoheni për luhatje dhe ullje të nivelit të energjis, dopsi, lodhje dhe probleme të përshëndrimit. Kjo është më rëndësishme kur argjeroni, kur mje gula e trurit është një sfit e vërtet. Qelsi për kockat Kur bëhet fjalë për shëndetin e kockave, minerali i parë që ju vjen në mendje është kalciumi. Thithja e kalciumit është pa që rëndësishme, sa edhe marja e ti. Kalciumit dhe fosfori janë dy mineralet të cilat punojnë së bashku për të mbrojtur shëndetin e kockave dhe për thithjen e tyre në rastet kur merën së bashku. Konsumimi i hurmave të cilat përmbajnë minerale si kalcium, magnez dhe zinc, si dhe fosfor gjdo dit në ndimojnë në përmirësimin e shëndetit të kockave dhe parendalimin e kushteve të tila, si osteoporoza. Me gjithse vlirat ushqyës të të hurmave varen nga i tyre, pavarësish nëse janë të freskët apo të thata, shkalla e pjekuris dhe kushtet e tyre të rritjes, ato janë super ushqyëse. Falje gjatësi së gjatë ato konsumohen kërëstisht kërpishen dhe pastaj thahen. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Ju gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.